Të tjerë deputetë të Partisë Demokratike Roland Keta, Bedri Hoxha si dhe Sherif Edin Shehu kanë parë nga afër gjendje në spitalin e Bulqizës dhe kanë dëgjuar gjithashtu edhe shqetësimet e pacientëve dhe të familjarëve të tyre. Deputetët e Partisë Demokratike Roland Keta, Bedri Hoxha dhe Sherif Edin Shehu kanë parë nga afër gjendjen e spitalit të Bulqizës dhe dëgjuan shqetësimet e pacientëve dhe familjarëve të tyre. Pas vazhgimit, deputetët u shprehën se spitali ndodhi në gjendje të mjerueshme me mungesa të shumta të investimeve në infrastrukturë. Familjarët e pacientëve sjellin nga shtëpitë e tyre ngrohse, batanie, çarçaf, jastëk, përveç kushteve skandaloze. Ky spital ka mungesë të personelit mjekësor. Prej 11 mjekësh që duhet të shërbejnë në spital, ndodhen vetëm 6 prej tyre për një popullsi prej 45.000 banorësh. Mjekët që mungojnë janë kirurgu, ginekologu, neurologu e të tjerë, domosdoshmëria të cilve janë jetike në këtë qark. Në këtë spital marrin ndihmën e parë edhe 3500 dinator, të gjithë nga Bulqiza duke përfshirë edhe Martaneshin. Deputeti i qarku Dibër, Roland Keta, tha pas takimit me pacientët se të shohësh gjendjen e spitalit sot është më keq se 50 vite më parë. Nuk ka mjek specialist, nuk ka ginekolog, kardiolog, mungojnë edhe shumë specialistë të tjerë. Ju e patë vetë është një infrastrukturë shkatëruar. Nuk është spital, as qendër shëndetësore nuk mund t'i thuash. Është një spital që i shërben 45.000 banorve. Është një spital që shërben dy qytete minatorësh, Rastës dhe Bulqizës. Ka mbi 3500 minatorë të cilët çdo ditë mund të kenë aksidente dhe nuk ka kirurg. Mendoni se si mund të pritet një lindje. Vinë qytetarët nga Ustreni dhe nga Martaneshi dhe nuk gjejnë mjeku specialist dhe sorollaten nga spitali Bulqizës në spitalin e Peshkopis dhe nga Peshkopia në Tiranë. Qytetarët e Bulqizës nuk e kanë të sigurt shërbimin shëndetësor. Çfarë ndodh? Ka 2 vjet që nuk bëhet asnjë investim. Nuk ka shtretër, nuk ka aparat kardiologjie, ka mungesë ilaçesh, nuk ka batanie. Unë dua të falenderoj mjekët dhe personelin mjekësor, por nuk është faji tyre, por mungesa e politikanëve, mungesa e vullnetit të kësaj qeverie për të shërbyer në shëndetësi. Unë dhe i gjithë opozita kemi ngritur zërin sepse nuk është i rëndësishëm çekapi, por fondi nga buxheti i shtetit të financohet në sistem. Që do thotë të çohen fonde në spitalet bashkiake, rajonale, të investohet në aparatura në qendra shëndetësore. Ka 3 vjet që nuk është ndërtuar një qendër shëndetësore në rrethin e Bulqizës, pothuajse në të gjithë qarkun e Dibrës. Unë kam një apel për ministrin e shëndetësisë, qeverinë, që të kthejnë vëmendjen nga spitali Bulqizës, ka thënë Keta.